Famra Allahut të ndershëm, nëse është e martuar dhe si zakon ne kemi dëgjuar dhe dëgjojmë dhe do të dëgjojmë në të ardhmen që ndodhen ndonjëherë shkurizime, ndodhen mos pajtime për shkak shpejtësisë, për shkak inatit, për shkak ekstraste. Dhe pas asaj i bjen pishmani tudi. Dhe duan të kthehen njëri tjetër. A kanë të drejtë apo jo? Kush vendos këtë? Në këtë Allahut të ndershëm na tregon ngjarje që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, hadithi sahih nga Ma'qal ibn Yasari radhiyallahu anhu. Thot ishte motra Ma'qalit, Allahu të ndershëm martuar dhe ja lëshoi burri motrën. Pasi që ja lëshoi motrën e tij këtij sahabije radhiyallahu anhu, dhe pas një kohë gjatë ai bie pishmon dhe don ta ktheje gruan e tij. Vjen përzditi e li ta ktheje. Thot çka, ma lëshove motrën. Pastaj e harrove. E pastaj tu ka kujtu me ardhë me li përzditi? Sta japi. Ec, shko. Se marë? Jo. Do të sansh në pajtim me këthi motrën e vetë kush? Vlavi të buri i parë. Ta i buri cili e kalëshu. Transmetimi o lesë të ndeshëm transmetuese, thot se shie që kjo famër, gruja e motra e këti sahabijet, ka dosh të këthej të buri parë. Adhe refuzon. Refuzon, ndalët. Pastaj Allah subhanahu wa taala për këtë çështje ka zbrit ajet o vëllezër të ndershëm. Allah ka zbrit ajet. Se nuk je ti që vendos. Allah thot wa idha talaqtum nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'duluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf. Allah subhanahu wa taala thot mos i pengoni ata gratë të cilët i keni lëshua, janë shlua. Nëse i lëshon një gratë i juve, do të lëshon gruan, e pasi që të mbushin ato numrin apo ditët e caktuara që janë të detit, që të pastrohet famra, edhe ato dund të martohen, shprehin dëshirë që të kthehen prap në martes, Allah subhanahu wa ta'ala thot, mos i pengoni ato, nëse ato mirën vesht me zveti me të mirë. Kur ja lexon këtë ajet, për nga meri alai salatu oselam, këti sahabiju, dhe thot ki ajet ka zbret, dhe ki mini her jep leje motrës e vetë që të kthehet të buri i parë. Dhe thot se kjo është që vendos ajo, nëse dëshiron ajo që të kthehet normal, jo të ashlon të lëshime, se pas taj Allah të dhash khajrin. Allah të dhash khajrin. Dhe thot përshka këse pas të lëshime, të talaka, të shkurizime, duhet martot me bur tjetër, e pas taj nësa i bje pishmon t'im të lëshon, hënës ti kje drejta marsh. Për këtë, më shoj frejnave. Mos unë dhe pak të aprish gruja qefin, shkote babajot, shkote në najote, nuk je gruja ime, ti si e për mu, këto janë rrezik. Shkon gruja, je lotë të risa e ke gjithë, je lotë të risa e ke bo një banjes, je lotë të risa e ke bo darsmën, e mbrëm të nërë me një fjal goje me shlu gruën, s'ka hajgarën martes, s'ka hajgarën martes, një qa s'ka hajgarë o lesë të ndërshëm. Për këtë arsye, kure dëgjon këti sahabi, lesë të ndëruar dhe jep të drejtë motrës e vetë që të martot dhe të këthejt të buri parë.